Me bashkë një transmitim të drejtë për drejtë në Koha Vizion, ishim bashkë me edicionin e lajmeve, kurse është knatësi se tani këto momente i kam afër vetes. Me Bibe Topallin edhe me Blan Saraçin për ndryshe, flasim për artin edhe për teatrin, për dy gjëra të bukura që i ka Ferizaj. Është knatësi që ju kam sot pikrish një kafe blabin në qytetin e jujtë Ferizaj. Faleminderit për mikpritjen. Faleminderit për tisë. Po të pëlqen, po? Gjithmonë kom kalu mirë, mikritja ka qenë jashtëzakonisht e bukur, sare që ka marrë. Unë thash, po flasim për artin edhe po flasim për teatrin, dhe më thonë, për dy gjëra faktikisht që janë shumë të rëndësishme, për ndryshe Lëbibja, unë e përgëzoj për punën që e ka bo, një punë të mrekullueshme, që thuja e ka zbukuru për i zajin, me vizatimet e saja në për vendet saktume të Ferizajit edhe vende mjaft atraktive edhe vende kyqe të Ferizajit. Është e zërt një agjet, një vizatim, një muri, dhe me thonë, pikrish në qytet. Për me gjithë muri nuk është vështirë, po për me morë një iniciativë është përqirësi shumë e madhe. Do të ka gjeni farë guximi me pas, edhe është e vërtet që kemi bërë mjaft murale, po nuk janë gjitha muralet që unë i kam kry krejt. Iniciativat i kam bërë që shherë prej vitit 2004, kër ishte iniciativa parë për një muralin e parë, apo dytin në qytet se murali parë është kamarjeri, ku edhe identifikohemi me atë mural. Kështu që kemi fillu prej ati vitit prej 2004 të punojmë murale, bashkë me kolegët e me artistë të qytetit tonë, por me një bindje shumë të fortë që me një vullnat mund t'ja dalim. Ta që kemi festivalin ndërkombëtar të muraleve, festivali është i hapën për artistë jo vetëm vendat së përët të huj, ekspert nga jashtë, që po është edhe një lojmësimi edhe për neve se po marrim shumë gjona apë e kemi. Prap kemi më këtë dhe kemi me full pikrish të muralit, gjitha, po, qështë kemi punë me teatre? Qështë edhe Lëbibja, tash, në fakt, Ferizaj është qyteti festivaljeve. Pikrish sonë të fillon festivalje i teatreve, i 48 me rap. Kjo do të thotë që Ferizaj ka edhe tradit. Sonë do është fest për 8 natë. Do të ketë rurje poshtë, 8 natë. Edhe është shtirë me mojtë një festival t'ilë. Ka zonë festivalin e teatrë. Rurjet, kontaktet me teatrë në bashkë shqiptare. Vërtit është e fështirë. Ama ka pasë një sukses shumë të malë. Sukses është. I jasë zakon shumë. Edhe për Lëbibën një makjato nëse bërë. Edhe për muqit e rëtomë, edhe i ma biti. Nuk pinë ekspresë, kështë që makjato. E kështu Ljabosha, ja. Festivali muraleve, festivali teatrove, i filmit. Festivali teatrove është edhe ma i hershëm, ka një traditë. Po, që diskutohet. Veç mirë po shkanë. Mirë, para përgatitjet ju në kry gjithë shka, sot fillën, edhe unë e di që ka me pas një dinamikë. Edhe këta gjatë këtëre ditëve Ferizaj, përshkak që vinë edhe teatrët prej vendeve tjera nuk janë vetëm Ferizaj, po që vinë edhe prej trojeve tjera shqiptare. Po, po, kemi prej Shqipnis, Maqedonis, sonte hapjen e ban një trup franceze me aktor shqiptar, me Recep Mitrovicën edhe me Arben Bajraktare. Interesimi është shumë i madhë për me pashfaqen, edhe është ceremoni, sonte është hapja. Dë tjeni këto. A ju ka shku me një në njëherë me lonë Ferizaj? Never. Paq, nuk po dinë kështë ashtu shumë në janë. E tha, never. E ma shumë shvejt. Never, e tha, shumë shvejt. Pa me dhëtë me dhëtë që kur në mësëj kur. Ja, kur në mësëj kur, po... O në besoj që juve qënë për edhe me Vloni në karo me dole dhe venet ndryshme, por unë po flasë për vejti personalisht, si ti boj 5 ditë, 6 ditë, me njerë tentoj mu këthy, sepse jam shumë emocionalisht i lidhe me këtë vend edhe definitivisht me një vend që e kalon rinin, fminin, rinin edhe jep kontribut, mundosh me dhe në kontribut, në malisht që të mungon gjithë shkatë, mungon edhe që ke makijatë. Edhe që ke makijatë. Që ke makijatë. Jo, shtiro, shumë dhe në 2002 një më këthy në Ferizaj. Edhe prej atër, dhe më tonë gjithë më kom jetu me dilema, më këthy pra më Prishtina jo, jetës nuk i dirë. Prapë të marë në Ferizaj, po jetë në Ferizaj edhe ka që shma vitë. Në thonë prapë se prapë Ferizaj. Prapë se prapë. Prapë se prapë Ferizaj është në bitë që ta. Po, gjatë viteve sa jemi, dhe me thonë, komuna si komunë, ta shënë nësë pajflasë saj përket në bështetje së gjithave, po po du mjë pyqë juve sa edhe rejni ndryshimi. A po ponohet, as po ponohet.
sigurisht që po punohet edhe ndryshime ka shumë të mëdha. Kjo më intereson. Konkretisht për Zaj. Lavë si gjenerat më e mesme, vrejnë ndryshim shumë ma. Normalisht para luftë është një period këtë tjetër, një jetë këtë tjetër, mas luftë është një tjetër edhe mund si koma shumë. Në gjitha drejtimet edhe rinia peshor që ka njës me bo një par një lojë reforme, saj për këtë jo vesh kulturës, artit për gjitha lëndë. E keni pas fatin përshkat se ka qenë edhe baza u shtarak, ka qenë bon stili këtu edhe një par... është një plan fest, po... Edhe një besi të atë. Jemi të Instagrami një kafe me Labin edhe zakonisht po i marrë edhe komentet edhe gjithë shka që cilët faktikisht janë shikuesit ata cilët bojnë pytje. Pytje, po e shohë që për momentin nuk ka, veç që përna përshëndesin edhe prej vitis. Edhe prej vitis edhe prej vendeve tjera. Falem tjerë shumë. Përgjësi, jo vetëm ju, po e the që janë edhe shumë artist tjerë cilë faktikisht mirë me moralet, pikrish që janë vokon e fundit për i Zaj. A ka ndo një vend ku faktikisht e kini punu një murë edhe kini thonë, ka dhe shto, së është dashtë kja. Paj, normalisht për krymë e s'ka asë gjo. Edhe na e shohemi që gjdo vetë, se tash kemi fillu pregatitë për edicion e 4, dhe gjdo vetë e shohemi që përvoja bënd vetën edhe i shohemi mangësit e edicioneve të kalume. Na zakonisht shpallim konkurse dhe mbarët edhe nga kapaciteti i aplikantëve. Ta shumë thonë, ka raste kur ndoshta dhe niveli apo kvaliteti i aplikantëve nuk ka qenë në nivel dur edhe shumë që ka mundësia ose duhet pa tjetër mu zëvendësuaj mural me një tjetër, por është një regull të ne minimumi 3-5 vjetë që muralit të qëndroj dhe jo do mësë dëshbërisht të qëndroj deri në 10 vite, të që ato muralit që i shumë që kanë shumë vlera, ato do të mundohemi të i rujmë, do shtë antarën edhe të i restaurojmë, dhe disa murale që janë durës 2 apo 3, me kalim në kosë mas 3 ose 5 viteve të zëvendësojnë me muralet e tjera. E dim që ajo për balë komunës është imazhi i Ferizaj? Po, është identifikim, është imazh, ndoshta është edhe një loj motivi, pse kemi fillu këtë iniciativë të Mural Festit, që ne si komunë, si Ferizaj, të fillojmë të identifikohemi me murale. Kur është një ato? Ato një tishkon diçka tjetër, bilema pa... Jo, jemi mësu. Jo, që jemi mësu. Ka 4-50 vjetë që është ajo? Është prej 68-ës. Po, tamam 50. Po, edhe jemi mësu edhe nuk bënd t'i qëtë kurse si. Kërna krija dilema në po t'i kurse. është një karakteristik edhe është një sende, me tonë edhe ju janë pak që përmendet edhe gjdo vend tjetër që janë një vend, janë edhe kisha dhe gjamia, që është... Në këtë dëmë të forë. Këtë dëmë të forë se më lidhët me njerë se ne si festival trajtojnë temat të ndryshme edhe këtë edicion kemi fillu për më pregadit për 2019 me temën toleranca. Është një vend që prej kur e di që toleranca ka egzistu gjithmonë kur s'ka pas asë dalime si domos toleranca ndërtetare ka egzistu. Është një rast unik në Kosovë po se po, po më duke që edhe më ljarë, që më një obor gjindë në kisha dhe gjamia dhe kur kujt nuk i ka pengu. Kjo është shumë e mirë, kur ka një në vend, kur ka tolerancë. Po, normalisht. Kur ka tolerancë. Që që keni fund në bugjetin? Me të atërë. Me bugjetin... Ta shpa për dalim nga të kur dhamë. Mirë. Da më tha, me uan ku... Si avlinë, është ta se shumë atë... që është funksionojnë senet, po të shpresu për ditë matë mira, brez. 2019... I shala nuk në avdes aja shpresa për ditë matë mira, për ditë matë mira, po... Po është gjatë ti, për po... Saj përket festivalit, së du mojnë ku... Për më ankes ishte edicioni i parë, sepse nuk dije se që ka pëndohë para 3 viteve, edhe kemi pas budget shumë të limitum, kemi pas përkrojnë veç të drejtorisë kulturës atëherë. Edhe normalisht që partneritet të ngusht jemi me Drejtorinë e Kulturës, sepse realisht edhe bojmë punë legale, bojmë punë në publike, në vende publike, edhe na duhet miratim edhe nga kuvendi komunal, por kemi pas edhe për kras tjere, si do mësë ambasadën Amerikës, që 2 vite ka qenë partneri general, apo sponsori general ishte ambasadën Amerikës, e Zvitrës, ta shë të shofim tutje, po më ndoj që gjitha suksesi festivalit, po i hapë dyrët për edicionit e tjera. Pse duhet më ardhë dikush me vizitu Ferizajin?
Si pas jush. I Kosovës, po? Edhe jashtë Kosovës, po edhe i Kosovës. Pse jo? Me arë, me vizitu Ferizoj, një avlen me hangrin i drejkës poku, se është e zhvillu me shumë kulinaria, ka restoranet mira, sigurisht ka dhe atrakcioni tjera, është bifurkacioni, lokalet bukra, këto i ka, edhe është njerës janë veçantë, interesantë, janë shumë mikë presë. A deshta me... Prezajtë, disa e ki vrejti. Me cikë sa shumë opinione ka nërë nga jashtë që me të vërtet jemi njerës dhe ma mikë presë dhe nuk kemi hile kështu, i presin shumë mirë njerës e hujtë po dhe me zveti. Kjo është njëra ndër arsyet kryesore pse duhet me arme vizitu qytetin, përveç që ka dhe lokale shumë të mirë, edhe kafet i kanë të mirë. Edhe si janë lokaliste, të hujt i dujnë shumë. Të hujt i dujnë shumë edhe të presin shumë qashtë. Edhe majnë me të hujt, ju atë shumë me zveti, të hujt një respektujnë shumë, për i zalit, është interesant kjo. Vjen mirë që në fakt e respektoni me i shpretni, po e di sa i përket kuzhinës, jeni për tradicionalen për krym. Për krym, pa sa me nëzushe. Nëse mërë mali t'i këmë për më hongër, ta më që është duhet, tradicionale. Ka restorane pjatë, ka restorane pjatë. Ka restorane, unë kam qenë dhe me tërë në përshumisën e restoraneve të Ferizojit, po ametin e din, krejtë Kosova, e din që është i veçantë. Është i veçantë. Unë për ju falenderaj. Falenderit shumë për zemërsesh, falenderit që gjithët kohë që t'jemi bashkë një kafe më labin shikuesit e koa vizionit këtë të djele. Edhe pse, për post, ju e di që të djelen e praktikoni me familje, këto e presin 1 milion pull tjela se ja pilon sot veç edhe festivali. Faleminderit shumë, nëse keni diçka për shikuesit. Jo, faleminderit. Për ata që ju kanë ndjek prej Ferizojit që janë, e sidomos që janë diaspor që e kanë shumë për zemër, se për i shem. Janë diaspor, e përshëndesin gjithë shikuesit. Këtë vës, pjesë marsin festival, me që sonte dhe fillon festivali teatrëve, është një asime arë Ferizaj këto ditë, me pashfaqit mira. E sa i përket diasporës që foli për diasporën, ne shpesher pjabojmë me hile se aktivitetë gotë i pilojmë krejtë jashtë gotë diasporës, edhe na këtë herë, këtë edicion 2019 kemi inicua dhe kemi vendosë që edicioni 4 të jetë në kohën e diasporës në muajnë korrekë. Vjen mirë shumë, po qëre, unë jam në temë pëllësat edhe këta e kanë Diamonds, kështu që nuk i lojnë diasporën. Nuk i lojnë diskoteka, nuk i lojnë diasporën ka qëtu. Ju stjelë këtë këtartë matë mirë që i kam falë. Kështu që unë po ju falemderit edhe njëra, falemderit shumë për zamërsesh, falemderit juve. Besoj që takohemi vesh për të mira ndo një herë tjetër. Falemderit shumë, falemderit shumë, shumë falemderit.